Nuk a vënuar dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar pas përplasjeve të forta mes deputetëve demokrat në Komisionin e Medias. Përmes një postimi në Twitter, Basha e cilëson të turpshëm atë çka deputetët Flamur Noka dhe Gazmend Bardhi kanë bërë ndaj deputetëve të Partisë Demokratike, Flutura Açka dhe Merita Bakiu. Turp për këta burrec të vegjël që mendojnë se duke sulmuar zonjat me dhunë verbale tregojnë forcë. Kjo vetëm provon se sa të dobët janë, shkruan Basha përmes një postimi në Twitter. Vetë Flutura Açka në një deklaratë për mediat pas përplasjes me Nokën e Bardhin, tha se kjo formë të bërit opozit duke shkaktuar kaos në kuvent nuk i kanë nxjerrë në dritë. Parlamenti pothuajse është ka dalë nga aksi, është jo funksional, ka disa muaj që ne nuk e themi dot fjalën tonë si opozit. Dhe sot përballem me një, po them, përplasje keq kuptim me kolegët e mi, të cilët mendojnë se ne duhet ta mbajmë në kaos parlamentin. Edhe antarja kryesisë së Partisë Demokratike, Taulanda Jupi, reagoi ndaj dhunës së Flamur Nokës duke cilësuar atë akt për halle personale. Në rend të ditës së komisionit ishte miratimi proces verbaleve të mbledhjeve të datave 18 dhe 19 dhjetor 2023 dhe diskutimi dhe miratimi i kalendarit të punës së komisionit për periudhën 15 janar-2 shkurt 2024.